Duhet të bëjmë ide, sepse shoqëria ime ka një aktivitet që prej vitit 1994, quhet shoqëria Balili, sot Balili, Kovali, dhe me ortak të vetëm Bashkim Balili. Shoqëria ime, që prej vitit 1994 me një aktivitet 23 vjeçar, zhvillon aktivitetin e pare ka filluar në fushën e ruajtjes të sigurisë fizike të objekteve, në fushën e turizmit si dhe në fushën bujqësore e bujqësisë. Si asetet të kompanisë të shoqërisë, të gjitha këto asete janë të ortakut të vetëm dhe të kompanisë që përfaqësohet nga Bashki Balili nga unë. Nuk kam ortak as vëllezrit, as fëmijët tek shoqëria. Këto janë të gjitha të mia. Unë nga prekuroria e krimeve të rënda në lidhje me akuzën e bërë, kashi, jam i hapur para çdo institucioni, para çdo gjykate prekurorie, apo çdo personi, individi, kuptoni? Këtë ballafaqohet me mua në lidhje me dhe të marrë vesh të vërtetën mbas dokumentacioneve që disponoj. Kam marrë pjesë, jam akuzuar se kam përfituar në mënyrë të padrejtë tendera apo kam lidhur kontrata politikisht, siç quajnë media. Nuk është e vërtetë. Shoqëria ime është apolitike. Në buletinin e shpallur të hapur të nga Ministria e Bujqësisë dhe APP-ja, për tokat e dhëna me qira që ishte bën modë të gjithë kërkonin toka të cilat i mirin dhe i shfizonin kërkon, si pas kontratave dhe kushteve që vendoste Ministria e Bujqësisë, edhe shoqëria ime ka marrë pjesë në ankant, pa ditu se kush është dhe zdo të di asë njerë, këton, kur të drejt me e bligi të kërkoj dhe të përfitoj. Ka marrë pjesë dhe jem shpallë fitus për 21.4 hektare. Në emër të shoqërisë Balili Ko, me ortak të vetëm theksoj edhe njëherë Bashkim Balili. Tenderi është zhvilluar nga prilli. Mbasi u bë kualifikimi me gjitha kesat pretendime, sepse si kam qenë kompani e vetme, që mora pjesë, u shpalla fitus dhe kam nëshkuar kontratën. E kam marrë, kam trajtuar si pas pikave të kontratës, kam bërë rrethimin, kam bërë shpëllëzimin e gjithë si përfaqës tokës, kam bërë dranajimet, kuluse, kam hapur kanalet kolektorë, si përfaqësor dhe kanalet para, kanalet 2 dhe 3, dhe ajo, tek ajo si përfaqë toke, jam bjellur 7.000 fidan. Gjithë toka është e mbjellë, sot janë të punësuar 15 punonjës, tani që kam baruar, do të filloj, do të kërkoj në bas të kushtë të drejtave që më jep dhe programi që ka qeveria, për të bërë ripulsimin e tyre, apo për çfarë do lloj ndihme që qeveria do të jetë krase, siç pretendohet dhe flitet, që do jetë kratë e fermerve, do t'i kërkoj dhe unë të drejta që më ibe. Nuk kam as vëllezrit, as prindrit, as fëmijët ortak të kjo kompani. I jam i vetëm. Unë jam i hapur me çdo lloj institucion, me çdo lloj media, të shkruar, me çdo analist, me këdo që do, t'i vijem në dispozicion dhe të pasqyroj të vërtetën. I jam ortaku vetëm, kam një administrat, i kujtoj, prej 8 vetash, shoqëria private Balili Kompani, në fushën e ruajtjes së sigurisë fizike, duke qenë me një CV të madhe edhe me një punë këmbullse, bëj pjesë e kompanit e mira, ka aktivitet në gjithë Republikën e Shqipërisë. Përsa i përket Santa Quarantës, të fashmë Santa Quarantës, që është ndërtuar nga kompania Shqipëria Balili Kompani, me administratorë Bashki Balini, si ortaku vetëm, Santa Quaranta është përfituar nga transparenca, nga kandin e zhvilluar nga qeveria, nga Bashkim Balili. Që prej vitit 2001, që është vler, deri në vitin 2014, këpton, Santa, me Santën është bërë rekonstruksioni. Rekonstruksioni i Santës, këpton, nuk është bërë me lek të pista, me lek që kanë burime qeverie dhe nga burime kriminale, si që interpretohet atë tek njerës të cilët nuk kanë djenin e së vërtetës. Në vitin 2011, ju drejtova bankës për të marrë një kredi, për të ndërtuar atë, sepse të ardhurat e firmës kanë qenë shumë të pakta. Në 2011, në shkova dhe kontratën me Dajtë SHPK, dhe ka marrë nga Banka Social General, Banka Populore, një kredi prej 800.000 euro për vitin 2011. Me atë kredi, fillova të bëja i festimin për rekonstruksionin e Sandës, sepse unë nuk kam bërë ndërtim nga themelet. Një kredit të lishme. Një kredit të lishme, duke o bazuar në bilancet që edhe të ardhua që kjo shoqëri sigurode, isha i besueshëm tek banka dhe ka marrë një kredit prej 800.000 euro. Për sa vjet? Për 7 vjet. Në 2012,
Ton, duke parë që do më duhesh likëra, bëra kërkesë shtesë dhe mora dhe një kredit tjetër për 500.000 eurosh. Dhe kredia në total, 2011-2012, është 1.300.000 euro. Përsa i përket Santa Quarantës, që është regjistruar në 2017, këtë në juve, nuk është e vërdet. Santa Quaranta, dhe në 2014, ka qenë në ndërtime sipër, në rekonstruksion. Sepse kongreset të ardhurave, e legve, bëj festimi, bëj avash-avash, këtë mos arrija të futesha të edhe në buvaqë. Dhe ka punuar me nipëtën sekundare për mbasi. Punë e parë që u bëhë regulua plajë. 2014 në prej u bëra inaugurimin, dhe kisha marruar, këpëton, jo më shumë se 10 dhoma të kompletuara. 2015 baroj i festimi total, dhëmë, i rekonstruksionit të Santa Quarantës. Qeveria në 2017, për të ardhë në dimë, turizm si që ka dhe në slogani dhe në programin e saj që dhe të dhe po vazhdojnë, ndimon dhe rinë e kratë si partnerë, si ortake, në zhvillimin e turizmit dhe të bujqësisë, nëzori një ligjë për të ndimuar në bizneset në fushën e turizmit. Ku të gjitha hotelet, këpëton, të fëshëja, do përjashtojsh nga të fëshëja që ishte në shumë 20%, dhe do të pagoni 6% të të fëshës. Duke e qenë shtetë në shqiptarë dhe ligjet janë për neve, kërkova dhe unë të dhe mendova. Kërkova, mendova dhe si aset kompanisë që e kisha, e kalova në grupë më vete. E shkëputa nga kjo dhe e kam kaluar tek prap me mua ortak, tek Santa Quaranta, ku nga jo përfitoj të vëshëm si që e pikë. Santa Quaranta nuk është registruar në 2017 në Santa. Santa në është registruar në 2014 në QKR. Do të apaloj çdo vendim, do të kundërshtoj çdo media të shkruar në televizive, që kërkojnë të hedhin balë, apo që nuk din, disinformojnë, nuk din të vërtetën, dhe të kërkojnë të zbatë të vërtetën. Klement Balili është Blaim, është i akuzuar për një vepër, flasim gjithmonë i akuzuar, nuk është ere parë që Klement Balili akuzohet. Në thënjet e tia, ai tha që është një lojë politike. Nuk kam djeni si këndodhë Klement Balili, Klement Balili është Blaim, është qytetar shqiptar, është njëri punëtor, njëri i mirë, por me sa di unë, në 2006 ka ndodhë dhe njëta histori me Klement Balili. Në gjithdo 10 vjetë për sidit kjo, nga klanën të saktora. Është i hapur para zhdojgje, Klementi, drejtësia nuk ka pse të vonoj, le ta bëj punë e saj, dhe mbasi Klementi të njëhet me vendimin, pa tjetër do të bëj reagimin e tia dhe të paraqitet para drejtësisë. Klement Balili nuk ka lidhje me politikën. Klement Balili është një intelektual, nuk ka përfituar asnjëherë nga politika. Ka bërë një kërkesë dhe i dha drejta që u punsua si një nënpunës, si gjithë të tjerët. Nuk ka pasur ndonjë vend të keq, as në drejtimin e shtetit, as në drejtimin e politikës, pavarësisht se bindjet e gjithë kujt janë të tjera. Nuk ka qenë ekstremist politik. U shfrytëzua politikisht dhe ksy dhe pse është shfrytëzuar politikisht, kjo e tregon sepse kemi 2 vjet në portalet televizive, në medit e shkura, vetëm Klement Balili, Klement Balili. Të gjithë taj bëjmë për interesat ngushtat të tyret. E vërteta, vonon, po nuk haron asë njerë. Dhe si kur Klement Balili tjetë fajtorë, nuk jemi me zhvillim e lusë klasave që duhet pa tjetër, sepse ka boj laj, duhet persekutojme në tjerë. Nuk është Klement Balili, i arestuar. Është gjithë familja, gjithë fisi Balili. Sot. Dhe kemi 2 vjetë, jemi të gjithë arestuar. Në mënirit, këtonë, pa drejtë, janë cënua drejtat e njeriut. Me kontrolet një pasnjëshe, me presionet një pasnjëshme. Pak të kemi gjithë sigur që në shpiflëm rehat, sepse duke gjëjmë asë qënësi, në vëndë qënëve kanë njëzit, kërruaj. Turpi madhë. Jetojmë në një stres dhe në një angë. Dhe sigur të jetë fajtor, Birazeri. Apo, sështë fajtor, Birazeri, nuk është politika dhe mediat që disinformojnë të vërtetën dhe imponojnë dhe kërkojnë. Pa e kuptuar se ç'bëjnë, që po shkatrojnë një fis, po shkatrojnë një familje të ndershme shqiptare, po privojnë të drejtat e biznesit. Nuk është media jo që do të vendosë ka po s'ka faj. Media është detyruar të zbartë të vërtetën, thot Jezez, ku si që Jezez me të bartë, dhe jo të ndërtoj opinione dhe alibire. Drejtësia nuk duhet të ndikohet nga mediat. Drejtësia
nuk duhet të ndikohet nga politikat. Drejtësia duhet të ndikohet vetëm nga faktet duke provat. Në qovë se ka faktet dhe prova, le të dënoj si pas ligjit. Dhe dënoj Klement Balili dhe nuk ka drejtë më dënoj mua, apo të përso këtoj mua, pa u shpodro akoma fetor Klement Balili. Këtu ku jam, bënkrat e mija. Frikë nuk kam. Mirë së më vjetë.